Problemin e trashëguar me pronat që vendi ka, qeveria mendon të zgjidhë përmes Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, institucioni më i ri që bashkon në një zyrat e hipotekave me ato të aluizneve. Teksa prezantoi Artan Lame, si drejtorin e kësaj superagjencie, zëvendës kryeministri Erjon Braçe, renditi se çfarë pret qeveria nga ky institucion. Duhet të shmang në maksimum burokracinë që është vërejtur deri tani. Sorollatin në Shqip, si që i thonë, njerëzit që presin të marrin shërbim. Përmirësoj administrimin e regjistrit publik të kadastrës, të garantoj një hartë kadastrale të sakt dhe të besushme, më në fund, të trajtoj dhe të zgjidh përfundimisht mbi vendosjet e titujve të pronësisë që kanë sjellë probleme të jashtëzakonshme dhe të mëdha për qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Teksa ju kërkoi bashkive të ndihmojnë qytetarët për dokumentimin e tokës bujqësore, numri 2 i qeverisë ju bëri këtë apel qytetarëve. Kërkoni shërbim, merrni shërbim. Mos paguani asgjë që nesër mund t'ju kthehet në të kundërt. Do ta luftojmë korrupsionin siç po e luftojmë. Drejtori i Agjencisë së Kadastrës bëri me dije tre detimet kryesore të kësaj reforme. Do të jetë një reformë thelbësore në hartografi që ka qenë sëmundja e përhershme këtyre tre dekadave, reformë thelbësore në shërbime dhe në sistemet e shërbimit dhe reformë thelbësore në burimet njerëzore, në konkurime, në meritokraci. Faleminderit. Faleminderit gjithë.